Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kjo i ndodh trupit nëse pini ujë me limon çdo mëngjes. Shumë njerëz janë tifozë të mëdhenjtë të limonit, i cili përdoret për shumë gjëra në jetën e përditshme. Jo radhën ne kemi raportuar se çfarë ndodh nëse pini ujë me limon dhe mjaltë çdo ditë për një vit. Dhe rezultatet ishin mahnitëse. Për t'u bindur më shumë që ta filloni ditën me një gotë ujë me limon, ne kemi gjetur një listë dhe përfitime që ndodhin nga pirja e këtij lëngu. 1. Bëm rregulli për shëndetin e tretjes. Shpesh thuhet se një sistem i shëndetshëm i tretjes është çelësi i një shëndeti të mirë. Limonët janë një burim i rëndësishëm i një fibre, e cila është e nevojshme për shëndetin e mirë të kolonit. Kështu që, një gotë me ujë me limon çdo mëngjes vepron si një pastrues për sistemin tuaj të tretjes, duke eliminuar meturinat e akumuluara nga dita e kaluar. 2. Ujë me limon. Rehidratues original. Shekuj para se të dilnin pijet energjike, ujë me limon ishte një trajtim shumë i dobishëm i dehidratimit. Kur ushtrojmë, ne humbim elektrolite, minerale duke përfshirë kaliumin dhe sodiumin, përmes djersës dhe përderisa vetë pirja e limonit do të rehidratojë. Shtimi i disa fetave limon në ujë do të përshpejtojë procesin e ribalancimit të elektroliteve në trupin tuaj. 3. Për sytë. Limonët janë të paketuar me shumë vitamina C dhe antioksidantët të cilët punojnë së bashku për të formuar një efekt mbrojtës kundër katarakteve dhe degenerimit makular. Pini ujë me limon për sytë. 4. Limoni është miku më i mirë i mëlçisë. Të kesh një mëlçi të shëndetshme është gjëja më e mirë që mund të bësh për shëndetin e përgjithshëm. E pirja ujit me limon mund të ndihmojë në funksionimin e mëlçisë. Uji me limon nxjerr jashtë helmet, duke përmirësuar funksionin e enzimave dhe duke zhdukur bakteret e dëmshme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.